Në ndihni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. 6 mënyra të shpejta për t'i dhënë fund kapslokut. Amerikanat shpenzojnë më shumë se 250 milion dollar në vit për ilaçe për një problem kaq të zakonshëm sa ç'është kapslloku. Edhe pse mund të jetë zhgënjyese dhe e dhimbshme, në shumicën e rasteve ndodh sepse nuk konsumoni mjaftueshëm fibra ose jeni të dehidratuar. Ne shpresojmë që kur të mos vuani nga kapslloku, kështu që duam t'ju tregojmë 6 mënyra të shpejta me të cilat mund të filloni ta vizitoni përsëri me kënaqësi tualetin tuaj. Pini çaj me limon dhe mjalt. Bëni një çaj duke shtuar mjalt dhe limon në ujë. Mjalti është jetësues dhe gjithashtu ndihmon për të zvogëluar thartirën e çajit të shkaktuar nga limoni. Limoni vepron si një stimulues natyral për sistemin e tretjes dhe ndihmon në largimin e toksinave nga trupi. Pini shumë ujë. Meshkuj duhet të pinë të paktën 3.7 litra lëng dhe femrat 2.7 litra në ditë. Kjo për shkak se jashtja e thatë dhe e fortë është shkaku më i zakonshëm i kapslokut dhe pirja e mjaftueshme me ujë do ta mbajë trupin të hidratuar siç duhet dhe do ta bëjë të lehtë kalimin e jashtjes. Uji dhe lëngjet e frutave janë më të mira për të luftuar kapslokun. Lëngjet e dardhës dhe të mollës janë laksativ të butë natyral. Shmangni pijet me kafeinë dhe gaz, pasi ato janë diuretik dhe në vend që të hidratojnë trupin, ato në të vërtetë do të kullojnë më shumë lëng nga trupi juaj. Hani ushqime fibroz. Ushqimet me fibra veprojnë si një laksativ natyral. Ato ndihmojnë që tretja juaj të mbajë më shumë ujë. Ju duhet të përfshini të paktën 20 deri në 35 gram fibra në dietën tuaj ushqimore. Burimet ushqimore që janë të pastura me fibra përfshin lakrën, mollën, fiqt, drithra dhe fasule të zeza. Farërat dhe arrat si kungulli, susami, lule dielli ose farat e lirit janë gjithashtu burime të mira të fibrave. Sidoqoftë, kini kujdes. Mos hani fara liri nëse vuani nga çrregullimet të gjakderdhjes, pengesa të zorrëve ose presionit të lartë të gjakut. Nënat shtatzëna dhe ato që ushqejnë me gji, duhet gjithashtu t'i shmangin ato. Hani kumbullat e thata. Jo vetëm kumbullat e thata janë të pasura me fibra, por ato gjithashtu përmbajnë sorbitol, një sheqer që zbut tretjen dhe lehtëson kapslloku në mënyrë natyrale. 100 gram kumbullat e thata kanë 14.7 gram sorbitol. Sidoqoftë, nëse ndoshta nuk ju pëlqen shija e tyre, mund të konsumoni shpejt një gotë të lëngut të tyre, edhe pse lëngu përmban më pak fibra se frutat, ai ende duhet të bëj punë. Mos harroni se kumbullat e thata kërkojnë pak kohë për të vepruar, kështu që merreni me ngadalë për të paktën 1 ose 2 orë. Konsumoni agjent lehtësues. Bimët si farat e lirit, kopra dhe psyllium kanë një efekt laksativ dhe zbutin jashtjen. Hani ato dhe pini më shumë ujë nëse vuani nga kapslloku. Gjithashtu ka çajra të disponueshëm me shtesa që gjithashtu mund t'i provoni. Përfshini kostin në ushqimet tuaja, por qëndroni larg produkteve të tjera të qumshtit. Edhe pse këshillohet të qëndroni larg produkteve të qumshtit nëse vuani nga kapslloku, kosti bën përjashtim. Kosti përmban probiotik, të cilët studimet kanë treguar se ndihmojnë në një proces jashtje më të shpejtë dhe më pak të dhimbshëm. Ka një pozicion të saktë për të ulur në tualet. Të ulësh me shpinën drejt 90 gradë është shumë e zakonshme ndërsa jeni ulur në tualetin e stilit perëndimor. Por ky është qëndrimi i gabuar. Kalimi për jashtjen ngushtohet për shkak të tërheqjes së muskujve pubor rektalis, është një grup muskujsh që zëvon rreth fundit të zorrës së trash. Kur kofshët devithet krijon një kënd 90 gradë, ky muskul lodhet dhe nuk lejon që zorra trash të hapet siç duhet. Mënyra e saktë për të ulur është të mbështeteni përpara në mënyrë që shpina juaj të jetë në një kënd 35 gradë me kofshët tuaja. A vuani shpesh nga kapslloku? Çfarë bëni për ta lehtësuar veten? Ne me zipresim të dëgjojmë komentet tuaja. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.